Dashur të leshiku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fillimisht Allahun subhanahu wa ta'ala falenderoj, pastaj përshëndetjet, lavdatat e Zotit Azza wa Jall, i dërgoj të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wa sallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe të gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Tema jon për të cilën jemi ulur këtu që të flasim është ai hadithi numër 4, hadith ky të cilën e transmeton Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, i cili thot se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai është që fliste gjithmonë të vërtetën dhe është njeriu i besueshëm. Çdo njeri, thot, formohet në mitrën e nënës së tij duke qëndruar 40 ditë si pikë e lëngshme. Pastaj, po për aq kohë, pra për 40 ditë, bëhet cop gjaku, alaka. E më pas, po për aq kohë, bëhet cop mishi. Pas kësaj, i dërgohet një melek, një melaqe, që e frumëzon me shpirt, dhe këti angjëlli i urdhërohet që të shkruaj 4 gjëra për këtë foshnjë në mitrën e nënës së tij. Të shkruaj rrezikun e tij, gjithashtu e gjelin e tij, veprat për këtë botë dhe gjithashtu a do të jetë prej banorëve të xhenetit apo prej atyre të xhehenamit. Betohem në Allahun që s'ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij, se disa nga ju do të punojnë vepra të mira, dhe aq derisa mes tyre dhe xhenetit të mos ketë vetëm një parakrah, dhe aty do të devijojnë apo do të ngadhënjej ajo që është shkruar për ta, e kështu do të veprojnë punë të zjarrit dhe do të futen në të. Po ashtu, disa nga ju do të veprojnë punë të banorëve të zjarrit, derisa mes tyre dhe zjarrit të mos ketë vetëm se një parakrah, ose thënë ndryshe dy pllam. Mirë po, në atë moment fillojnë dhe ndrojnë punët e tyre dhe veprojnë punët e xhenetit derisa futen apo hynë në të. Ky hadith është i sakt për faktin se e shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në librat e tyre të sakt. Fjala Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu, ai që fliste gjithmonë të vërtetën dhe ishte besnik, është për qëllim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili vërtet gjithmonë e thoshte të vërtetën, edhe i pat thënë një herë njerit prej shokëve të tij, wallahi la yakhruju min hadha aw min hadhihi illa al-haq, pasha Allahun, nuk del nga gjuha ime përveç se të vërtetës. Po ashtu, prej epiteteve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është ai se të tjerët edhe në kohën e ignorancës, edhe në kohën e para profecisë e quanin me epitetin El-Emin, besniku, i sinqerti. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të cilin Allahu Gjeleshanuhu e kishte përgaditur edhe para shpalljes që të ishte njeriu më i sinqert dhe të gjithë zamrat ta besonin si të tillë dhe ta respektonin urdhrin apo atë fjalë, tregim ose gjë të cilën Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u tregonte dhe u mësonte të tjerëve. Ishte kjo një para përgaditje për Allahu Gjeleshanuhu, që kur t'i vijë shpallja Resulullahit, të tjerët ta besanin si të vërtet. Me gjitha të, njerëzit janë të dobët, njerëzit janë të manipuluar nga shejtani, edhe pse kishte këtë epitet El-Emin, besniku dhe i sinqerti, prap shumica banorëve të Mekës, fillimisht nuk e përkrahën Resulullahin dhe nuk i besuan s'paku haptas, edhe pse ishin të bindur në zemrat e tyre se ajo që e thoshte Muhamedi, ajo është e vërteta, e pa diskutueshme dhe e pa muhueshme. Pra, Ibn Mesudi me këtë fjali të tij dëshiron që t'i bind dëgjuesit dhe ata që e lexojnë këtë hadith pas gjenerate, se ajo që e kanë dëgjuar prej Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është hak, është e vërtet, nga se ky profet e flet vetëm të vërtetën. E tha këtë fjali Ibn Mesudi për faktin se hadithi që përmendet më vonë është një ngjarje, është një tregim i cili ka të bëjë me botën e padukshme, me gajbin, me fshehtësitë e Allahut të cilat i din vetëm Zoti fuqiplot, të cilat edhe pse të gjithë i kemi përjetuar para lindjes tonë, por asnjëri nuk është në gjendje që ta tregoj apo t'i tregoj ato. Bile dhe shkenca e avancuar në disa prej tyre është e bllokuar dhe nuk di asgjë për to, siç është momenti i futjes së shpirtit, forma e futjes së shpirtit,
gjë të cilën vetëm Allahu e di dhe atë na ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam përmes këtij hadithi. Pra Resulullah sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith fillimisht flet për etapat e krijimit të njerëzit apo të zhvillimit të njerëzit në barkun e nënës së tij. Kjo e më vonë edhe tregon se njeriu si mund të devijojë nga rruga e drejtë, e të futet në zjarr ose kundërta. Ai i cili ka bërë shumë mëkate, mundet që të kthehet në rrugën e Allahut nëse nuk e humb shpresën dhe punon sinqerisht, edhe të futet në xhenet pasi ka bërë një numër të konsiderueshëm të mëkateve. Fjala e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, çdo njeri formohet në mitrën e nënës së tij. Dietarët këtë kanë komentuar, më ashtu edhe si mjekësia, thonë se lëngu i burrit bashkohet me lëngun e bashortës së tij të gruas në mitrën e nënës dhe kështu prej atij lëngu formohet apo fillon krijimi i njerëzit. Edhe pse është e vërtet fakti se jo nga i tërë ai lëng krijohet njeriu, por nga një pjesë e tij apo nga një e qindra ose e mita ose milionta pjesë e qelizave. Nga se me miliona qeliza ka në atë lëng, por nga një prej tyre, një prej atyre qelizave formsohet dhe bashkohet duke u krijuar dhe duke filluar etapat e krijimit të njerëzit. Allahu xhalleshanuhu këtë gjë përmend në disa ajete në Kur'an ku tregon se lëngu i mashkullit bashkohet në një vend të sigurt në mitrën e nënës, ku Allahu xhalle xhelaluhu i krijon kushtet e përshtatshme dhe të posaçme dhe është në mbikëqyrje të Allahut pa ndërprerje dhe me lejen dhe dëshirën e tij dhe me urdhrin e Allahut xhaleshanuhu formësohet ky njeri. Ai kalon disa etapa. Etapa këto të cilat edhe i përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilat edhe më vonë padyshim i ka vërtetuar mjekësia dhe shkenca edhe teknologjia e sodit, mirëpo bazuar në atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 1400 e ca viteve, ne vërtet habitemi. Sikur mos të ishmi besimtar, ndoshta do të kishmi dyshuar se nga ka marrë ky njeri këtë informacion, por alhamdulillah që jemi musliman dhe jemi të bindur se çdo gjë është shpallën nga Allahu fuqiplot, nga se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam asgjë nuk flet nga hamendja e tij. Etapa e parë e krijimit të njerëzit është ajo se njeriu fillimisht është pikë lëngshme në një sasi shumë të vogël. Pik lëngu, e cila sikur mos të bashkohej me lëngun e femrës, pa dyshim nuk do të krijohej njeriu. Andaj edhe, kjo ndodhë, kjo loj mbarësimi, vetëm në mitrën e nënës në formë naturale, kurse në formë artificiale mund të vendoset edhe në për epruveta të ndryshme, mirë pa ato janë të vonshme të cilat nuk kanë dëbëjnë apo nuk përmende në këtë hadith. Etapa dytë është ajo se njeriu pastaj, apo kjo embrion e bëhet copës gjaku, pra është i trash dhe i ngjizur. Është si një copë gjaku, i trash dhe i ngjizur, i cili pra nuk ndahet. Është i ngjizur, edhe pse është mjaft i vogël, copës e vogël. Etapa e tretë është se kjo copës gjaku shëndrohet në copës mishi, ku dietarët e përmendin madhësinë e saj, dua që të jeni të nderuar me këtë shprehje që do ta përmendi, thonë se është aq e vogël sa mund ta përtyp njeriu, sikurse që përtyp mishin e kafshës të cilin ai e han në përushimet e veta. Pra është një copë e vogël. Më pastaj ai vazhdon të ushqehet nga barku i nënës, të ushqehet me ushqimet që Allahu xhalleshanuhu ja ka lejuar dhe ja jep e furnizon me to, e dal ngadalë pastaj ajo copës e mishit, thonë dietarët, shndrohet në eshtra, në skelet. Ku më vonë etapa tjetër, thonë këti skeleti i mveshët mishi. Ku është për të habitur se foshnja në barkun e nënës e ti, nuk ushqehet as nga goja, as nga veshe, as nga hunda, por ushqehet direkt nga kërthiza ti, për mes ku Allahu Gjeleshanu e ushqen më ushqimet të cilat aj dëshiran të ushqej dhe din vetëm aj subhanahu wa ta'ala, edhe kështu rritet në barkun e nënës e vetë, deri
kur ta plotësoj normën dhe aqsa Allahu i jep leje për të dalur në këtë botë. Etapat e krijimit të njerëzit janë të përmendura në disa ajete në Kur'an. Prej tyre janë edhe ajetet e surës Hajj, e ndërsa më të detajizuarat janë ajetet e surës Mu'minun, ajeti 12 deri në ajetin 14, ku Allahu në mënyrë të detajzuar e përmend këto etapa. Sa për kuriozitet dhe për kureshtin tuaj, unë do t'i lexoj në gjuhën shqipe këto ajete, në të cilat Allahu fuqi plot, pas fjalës "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim", thot kështu: "Me të vërtetë ne e krijuam njeriun prej palcës së baltës", pra është për qëllim Ademi alayhiselam. "E pastaj e bëm atë pikë fare dhe e vëm në një vend të sigurt, në mitër. E mandej pikën e farës e bëm droqk gjaku, e pastaj e bëm copëz mishi pa formë. Mandej me atë mish bëm eshtrat, pastaj i veshëm eshtrat me mish dhe pastaj e bëm atë njeriu në krijesë tjetër duke i futur shpirtin. I lartësuar qoftë Allahu krijuesi më i përsosur." Këto janë ajetet 12, 13 dhe 14 të surës Mu'minun. Gjithashtu në hadith cekët se Allahu Gjelle Gjelaluhu ndër etapat e njeriu që e bëri është se dyher e bëri të vdekur dhe dyher të ringjallur ose të gjallë. Etapa e vdekshmërisë e para është ajo para dhënjes së shpirtit. Pra fillimisht njeriu kur formësohet, kur fillon krijimi i tij në mitrën e nënës, është i pa shpirt, derisa ti mbush 120 ditë. Tri etapat e para pra i kanë nga 40 ditë secila. Ajo e para kur është si lëng i ngjizur, e dyta pastaj si një copëz gjaku, edhe e treta copëz mishi. Të gjitha këto tri etapa nga 40 ditë bëjnë 120 ditë. Këto do të thotë në këto etapa njeriu është i vdekur, pastaj i vjen shpirti. Shpirtin ja sjell meleku i posaçëm i cili është i ngarkuar nga Allahu fuqiplot për ta sjell shpirtin në tek foshnjët në barkun e nënave të tyre. Po themi në barkun e nënave të tyre, nga se zakonisht lindja është e njohur përmes barkut të nënave, e jo formave të tjera dhe teknologjive të tjera të njohura ndoshta në ditët e sotme. Këto, Allahu i përmend këto etapa me fjalën e tij, "Rabbana amattana thnatayn wa ahyaytana thnatayn fa'tarafna bi dhunubina." I thon Allahu Jelle Shanu njerëzit, "Rabbana, o Allahu yn, amattana thnatayn, nake vdekur neve, na more shpirtin dyher, wa ahyaytana thnatayn, dhe na edhe shpirtin po ashtu dyher, fa'tarafna bi dhunubina, ene i pranuam mëkatet e tona." Kështu do t'i thonë njerëzit Allahut fuqiplot ditën e gjykimit. Do t'a pranojnë se dyher ishin të vdekur dhe dyher ishin të gjallë. Si të vdekur dhe si të gjallë? Vdekja parë është ajo thash para 120 ditëve, kur njeriu është i pashpirt akoma në barkun e nënës së tij. Pastaj i vije shpirti, ku ky shpirt vazhdon me njeriu deri në momentet e vdekjes, ndërsa konsiderohet i pashpirt ose i vdekur që nga momenti daljes së shpirtit nga trupi e deri në momentin e ringjalljes ose daljes së trupit nga varri në ditën e gjykimit, në ditën e llogarisë. Kjo etapë konsiderohet etapa e dytë e vdekjes, edhe pse në fakt ajo nuk është vdekje e tërësishme. Shpirti rron, mirë po trupi është i vdekur dhe në këtë kontest, në këtë formë dhe në këtë mënyrë dietarët e komentojnë vdekjen e dytë, pasi nuk është jetë e plot, është jetë vetëm shpirtërore, ndërsa trupi është i vdekur. E jeta e plot është ajo e cila përbëhet nga dy komponente, nga trupi dhe nga shpirti. Në varr vdes trupi, ndërsa qëndron i gjallë shpirti, kurse ditën e gjykimit ndodh ringjallja e dytë. Ngjallja e dytë e njerëzit, ajo kur bashkohet trupi me shpirtin në varr dhe dalin prej tij për t'u gjykuar para Allahut fuqiplot në ditën e madhe, e cila do të zgjat për plot 50.000 vite. Allahu na mundsof që ta kalojmë sa më lehtë atë ditë, ya rabbel alamin. Allahumma amin. Nëse
foshnja lind pas 120 ditëve, edhe dihet sigur se ka kaluar këto 3 etapa, këto ditë në barkun e nënës e ti, atër dispozite shëriatit është që nëse nëna e aborton, do të thotë, pa dëshirën e saj normalisht, nëse aborton foshnjën, atër kjo fëmi, pa marë parasysh si ka lind, duhet të varoset dhe t'i kryen të gjithat ceremonit të cilat i kryhen një njeriu i cili ka qenë në jetë, ka qenë i gjallë pastaj ka vdekë. Pra duhet t'i vihet emri i tij, t'i lahet kufoma i tij, t'i falet namazi i gjenazës, të qefinoset edhe të varroset në varrezat e muslimanëve. Këto janë dispozitat e foshnjës i cili lind para kohe ose aborton nëna pa dëshirën e saj, nëse i ka kalu 120 ditë. Nëse lind, pa marë parasysh, a lind dhe vrejet taj se ka qenë i gjallë, dhe ka lëviz në barku në nënës vetë, apo nuk ka lëviz. Nga se, edhe nëse nuk ka lëviz dhe nëna është dyshimt, a i ka mbush 120 ditë, apo jo, atëherë kalojmë në konsultimin ose konstatimin e dytë, nëse foshnja e ka marë formën e njeriut, por ka lindur pa shpirt dhe nuk janë vrejtur në barkun e nënës saj, shenjat të shpirtit dhe të jetesës, atëherë nëse ka marë formën e njeriut, prap lahet kjo foshnja, edhe i kryhen të gjitha ceremonit që i kryhen një njeriut, një muslimanit të madhë, të rritur. Mirë po, nëse do më thonë, foshnja lind ose abortohet pa dëshirën e nënës, gjithmonë po them pa dëshirën e nënës për faktin se me dëshirë nuk lejohet asnjë grua që ta abortoj foshnjën e saj. Nuk lejohet asnjë muslimane nga se është ndaluar, është haram. Përveç nëse mjeku musliman i sinqert dhe i devotshëm e konstaton se rreziku i mbajtjes së foshnjës në barkun e nënës është më i madh se sa rreziku i abortit. Atëherë, për hir të jetës së nënës, vepran gruaja një gjë të tillë e aborton fëmijën e saj, përndryshe nuk i lejohet një gjë të tillë. Nëse aborton para 120 ditëve, ku e dim se akoma nuk i ka ardhur shpirti, atëherë këtë foshnje nuk ka nevojë të kryhen ceremonitë fetare apo të vendoset, të vihet emri e tjerat me radhë, mirëpo varroset ose hudhet në një grop, sikurse një mbeturin nëse mund ta quaj ashtu. Çfarë do qoftë ajo. Allahu Gjelle Gjelaluhu e dërgon melekun për t'ja dhenë shpirtin. Kjo në nënkupton se Zoti Fuqiplot ka melek të cilët merren me këtë punë. E ne kemë përmend në derset e kaluara, në dersin e dytë, hadithin e Gjibrilit, se ka prej melekve që kanë disa detyra të caktuara. Një prej detyrave të tyre që janë ka që t'i vendosin apo t'ja sjellin shpirtin foshnjeve në barkun e nënës së tyre. Meleku pasi ja sjell shpirtin, Allahu Gjeleshanuhu e urdhran gjithashtu t'ja shkruaj riskun e ti, furnizimin e ti, masën e furnizimit. Nga kjo kuptojmë se risku nuk është në dorë të njerëzit, por në dorë të Allahut. Allahu ja cakton gjithashtu jetë gjatësinë e tij. Ja cakton jetë gjatësinë e tij, kur do, sa do të jetoj dhe kur do të vdes. Po ashtu e cakton a do të jetë mashkull apo femër. Kjo e treta dhe e katërta, Allahu e shkruan tek ky foshnjë a do të jetë prej banorëve, a është prej banorëve të xhenetit apo atyre të zjarrit. Pra, nga kjo fjali kuptojmë se 5 gjëra meleku i sjell. E para shpirtin, normal të gjitha me lejen e Allahut. E dyta, furnizimin, rrezikun, e treta, jetë gjatësinë, kohën kur do të vdes, e katërta, ja cakton gjininë dhe e pesta e shkruan a do tjetë prej banorve të gjenetit apo atyre të zjarit. Nëse do t'i banim një koment të shkurter këtyre gjerave, do të ceknim si vijan. Dhenja shpirtit e kuptuam dhe folim rrëthsaj, nuk do të vënohemi ta përsërisim edhe njëherë. Shkruarja e riskut e furnizimit, thamë se
i shkruhet që në barkun e nënës, nuk ka mundësi njeriu që të arrij furnizim më tepër apo më pak, por vetëm aqë sa një shkruar nga Allahu Gjeleshanu. Kështu që njerëzit duhet të jepen më shumë mas adhurimit, pasi nuk e din a janë prej banorëve të gjenetit apo të zjarit, nga se ajo varet nga njerëzit, sa i përket riskut, sa do të afitësh, sa do të arrish në të bëhesh i pasur, kjo është e caktuar nga Allahu fuqiplot dhe nuk e ndryshon asgjë. Nuk shtohet edhe nuk mungohet. Pra këtë arsye shohim njerëz të cilët mundohen më shumë, mundohen maksimalisht për të arritur tek risku. Por ja që nuk i bëhet e mundur të bëhet pasanik, ka të tjerë të cilët shumë lehtë fitojnë riskun. Ndoshta nuk mundohen aq sa ata të parët. Kjo na jep të kuptojmë se risku është i caktuar që paralindjes së foshnjës dhe nuk mbaret nga njeriu apo nga angazhimi i madh dhe i tepërt i tij. E cakton vdekjen e tij. Vdekja është e caktuar të nderuar besimtar. Nuk mund të vijë para as pas. Kështu që njeriu nuk jep përgjegjësi për momentin e vdekjes. Njeriu nuk jep përgjegjësi pse ka vdekur në moshën 30 apo 40 vjeçare. Njeriu jep përgjegjësi vetëm për mënyrën e vdekjes. Jo për momentin e vdekjes, për kohën e vdekjes, por për mënyrën e vdekjes, jep përgjegjësi, shpërblehet ose dënohet për ta. Nëse vdes në adhurim, në sejdë, në namaz, shpërblehet. Ndërsa nëse vdes në haram, në amoralitet, në alkool, e në vjedhje, hajdutllëqe, atëherë dënohet për mënyrën dhe formën e kësaj vdekje. Kurse sa i përket asaj se kur do të vdes, moshën dhe momentin, qastin, ajo është e caktuar. Kështu që nëse ndodhë që dikujt, dikën të angushlojmë, dhe të na vije keq për vdekjen e ti, nuk duhet na vije keq pse ka vdek djal i ri, por duhet na vije keq nëse ka vdekur në haram. Nga se momenti koha vdekjes është e caktuar, por forma dhe mënyra është ajo për të cilën njeriu jep llogari, sepse Allahu Gjeleshanu askënd nuk e detyron që të shkojë në punë të këqija e pastaj ta dënoj. Por njeriu është ai i cili zgjedh normal gjithmonë pas dëshirës së Allahut, sepse nëse nuk don Allahu dhe e ndalon një gjë të tillë dhe e cungon, nuk do të mund ta bënte njeriu. Por njeriu është i lirë që të veprojë, të shkojë në punë të mira ose të këqija, pasi të jetë ta lejoj apo ta lejoj dhe të jetë në dëshirën e Allahut. Pra njeriu ka dëshirën e vet, por mbrenda dëshirës së Allahut fuqiplot. Dhe tjetra, caktimi i gjinis. Gjini nuk është njeriu i cili e zgjedh. Askush nuk ka lindur me dëshirën e tij, mashkull ose femër. Dhe askujt nuk i është dhënë një mundësi e zgjedhjes. Por njerëzit duhet të jenë të kënaqur me gjinin të cilën e kanë, nga se Allahu fuqiplot është ai cili ka dashur që njerëzit të jenë të tillë, dikush mashkull e dikush femër, sepse kjo është një natyrshmëri e Allahut i cili i krijon ashtu siç don krijesat e veta. Dhe e fundit e shkruan meleku, a është prej banorëve të xhenetit apo banorëve të zjarrit. Nga kjo pjesë nuk do të thot, edhe nuk duhet të keq kuptohet se Allahu Gjeleshanuhu e detyron njeriun dhe e dënon që të jetë prej banorëve të zjarrit, apo e njeriun e shpërblen dhe e fisnikron duke e bërë prej banorëve të xhenetit. Nga se një gjë e tillë do të ishte padrejtësi. Sikur Allahu t'i detyron të njerëzit të bënin punë të këqija, detyrimisht që t'i dënoj, kjo do të ishte padrejtësi. Mirë po me këtë kuptojmë se Allahu e din paraprakisht se njerëzit çfarë do të punojnë, çfarë veprash, të mira apo të këqija. Mirë po këto nuk ja u detyron Allahu. Ata janë të lirë të zgjedhin mes veprave të mira dhe të këqija. Mirë po, zgjedhja atyre, dëshirat e këtyre njerëzve për punë të mira ose të këqija, prap janë mrenda kornizave dhe dëshirave të Allahut, i cili ka dëshirat më të mëdha. Pra, Allahu, nëse njeriu dëshiron të bëj kufër, Allahu Gjeleshanuhu e lejon një gjëtë të tjil, edhe njeriu bën kufër. Sikur Allahu mos të lejon të një gjëtë të tjil, të ndaloj atë njeri, do të pa tjetër detyrimisht, do të këthen të kah ajo keqe për tek e mira. Pra, veprat e mira dhe të këshijat njerëzve janë me dëshiren e tyre, por dëshira e tyre është nën dëshiren e Allahut fuqiplot. Nën dëshiren e madhe të Allahut fuqiplot. Pra Allahu e shkruan prej banorëve të xhenetit ose të zjarrit, duke mos e detyruar askënd, por ata njerëz janë të lirë të veprojnë
si pas dëshirës e tyre, edhe pse dëshira edhe banorëve të zjarit, edhe atyre të gjenetit, është mranda dëshirës sa Allahut fuqiplot dhe lejes e ti, nga se edhe i miri, që e bën namazin, e bën me lejen e Allahut, edhe i keqi, që e bën kufrin, e bën me lejen e Allahut, por jo me detyrimin e Allahut fuqiplot. Nga se si kur të donte ta detyrante, ta ndalante do të mundte. Edhe Allahu e përmend në Kur'an se si kur të dëshirante Zoti, do të bënd të tërë botën musliman. Por ja që Allahu i ka lënë të lirë dhe me lejen e Allahut, njerëzit ose bëjnë punë të mira, ose bëjnë punë dhe vepra të këqija. Jo që s'mund t'i ndalaj Allahu, mirë po nuk dëshiron t'i ndalaj, nga se prej urtësisë ti është që t'i lej të lirë njerëzit të veprojnë qëfar të duon, që të shpërblehen apo të dënohen me zjarë të gjehnamit. Kjo do t'ishte shkurtimisht ajo rreth kësaj pike të fundit, nga se ka njerëz të cilët e keqkuptojnë dhe mendojnë se Allahu i detyron njerëzit që të bëjnë punë të këqija apo punë të mira. Jo, kjo nuk është as pak e vërtet. Pra, nga hadithi gjithashtu kuptojmë se Allahu në ka parashikuar çdo gjë, ka paracaktuar çdo gjë, ka përcaktuar çdo vepër e cila do të ndodhë prej njerëzve dhe prej çdo krijese tjetër. Dhe ato i ka shkruar në librin e tij 50.000 vite para se të krijoj qiellin dhe tokën. Ato i ka shkruar me diturinë e tij e cila është e pafillim dhe e pambarim. Xhalla xhalaluhu, i lartësuar qoftë emri i tij fuqiplot. Allahu xhalla shanuhu, njerëzit i ndau në këtë hadith i përmend, njerëzit në katër gjendje. Fillimisht është ai njeri i cili fillimin e vet edhe fundin e vet e ka të mirë. Pra janë ata njerëz të cilët që nga lindja tyre, që nga mosha pubertetit e deri në vdekje, janë njerëz të mirë, njerëz të devotshëm. Lloji i dytë i njerëzve janë ata të cilët që nga mosha e pubertetit e deri në vdekje janë njerëz të këqinj. Lloji i tretë janë ata njerëz të cilët në rininë e tyre kanë qenë të këqinj, mirë po pastaj janë përmirësuar dhe janë bërë njerëz të mirë dhe kanë fituar xhenetin. Dhe lloji i katërt janë ata njerëz të cilët në rininë e tyre kanë qenë njerëz të mirë, por me kalimin e kohës kanë devijuar dhe Allahu xhalla xhelaluhu i ka dënuar me zjarrin e xhehenamit. Fjala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vazhdo njeriu të bëj punë të mira derisa mes ti dhe xhenetit të mos jetë asnjë parakrah ose asnjë lërr, e cila nuk kupton këtë pjesë të krahut, këtë pjesë, ka për qëllim se njeriu vazhdon të bëj punë të mira, mirë po dikur devijon nga rruga Allahut. Jo se Allahu e detyron të devijoj, po e përsëris prap, mirë po devijon nga mashtrimet e shejtanit dhe epshet e tija, e pastaj edhe vazhdon me punë të gjehenemit, derisa futet në të. Pra i afrohet gjenetit, qoftë edhe sa dy pëllëmbë, por ja që vazhdon edhe kthehet në atë që Allahu e ka shkru, e ka ditë për të se qëfar do të vepraj. Ndërsa në një hadith, në një shtojtës, të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, të keman Bukhariu, pra në sahihun e Bukhariut, spjegohet kjo fjali me një shtojtës, e cila thot, vazhdon njeriu të punoj pun të banorve të gjenetit, në sytë të tjerve, ku ulemat këtë pjesë në sytë të tjerve, në sytë të njerëzve, thonë që ky person i cili në këtë rast punon vepra të banorve të gjenetit, ai është munafik, ai është dyftërsh, dhe i punon ato vepra sa për sy e faqe, dhe Allahu xhalleshanuhu për shkak të kësaj syfaqësie të këtij munafiklloku i ndron rrugën, destinacionin dhe drejtimin dhe vazhdon të kthehet në origjinën e tij. Edhe ka njerëz të tjerë të cilët vazhdojnë të bëjnë punë të këqija, por në fakt ata në zemrat e tyre janë njerëz të mirë që gjithmonë e luftojnë të keqen edhe pse shpesh i mund e keqa, por ai që është i sinqer dhe lufton të keqen, vazhdon të luftoj dhe të ndjej sa është të bo keq, herdo kurdo, Allahu Gjellëshanu ja mundëson që të kthehet dhe të pendohet për veprat e tia dhe kështu sa është afru të gjehnemi dy plam, i kthehet destinacioni dhe të rejtohet për gjennet. Këta njerëzit edhe kështu komentohet fjala e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam.
Gjithashtu, nga kjo fjali kuptojmë se njeriu gjithmonë duhet të jetoj mes frigës dhe shpresës. Të jetojnë me frigë se edhe pse është njeri i mirë, mund të bëj vepra të këqija, nuk i dihet jetës. Kur nuk duhet të garantohet se do të fitoj xhenetin, sigur do të hynë xhenet. Mu për këtë arsye dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithmonë e thoshte fjalën e tij, lutjen e tij drejtuar Allahut. Ja muqallib al qulub, thabbit qalbi ala ta'atik. O ti që i ndron zemrat, forco ma zemrën time në adhurimin tënd, në nënshtrimin ndaj teje. Pra njeriu do të friksohet dhe mos ta habisin veprat e tij të mira, duke menduar se nuk do të devijoj kurrë. Nga se asgjë nuk është e garantuar për derisa je gjallë. Por gjithmonë duhet t'i nënshtrohesh Allahut dhe falënderimin t'ja drejtosh atij dhe çdo lavdat dhe merit të jetë vetëm për Allahun fuqiplot. Ndërsa vetveten gjithmonë ta kritikosh dhe të friksohesh për veprat e tua apo për fundin e veprave të tua. Nga se punët thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatim. Punët shpërblehen sipas fundit të tyre. Nëse fundin e kanë të keq, edhe njeri ju përfundan si i keq, ndërsa nëse e kanë të mirë, edhe a i shkruhet prej personeve të mirë. Dhe në anën tjetër, a i cili ka bërë veprat këqia dhe në fund shpërblehet me xhenet, pra kthehet ka rruga Allahut. Kjo pjesë e hadithit në hep të kuptojmë që njerëzit të cilët janë mëkatar, kur nuk duhet të humbin shpresën të Allahu dhe nuk duhet të krijojnë bindën vetvetet e tyre se mua nuk më falë Allahu. Mua nuk më kthej, nuk mund të kthehem ka rruga e drejtë. Jam bër plak në këto mëkate dhe ashtu do të vazhdojnë nga se për mua nuk ka shpëtim. Ata kur nuk duhet të humbin shpresën në mëshirën e Allahut fuqiplot. E kush e humb shpresën nga Allahu dhe mëshira ti, ai është vërtet zullumqar ndaj vetvetes dhe është i devijuar apo qafer. Andaj, njeriu edhe besimtari, edhe mëkatari, nuk duhet të humbin shpresën nga Allahu. Mëkatari të mos e humb shpresën nga Allahu, sepse Allahu e falë dhe e përmirësan. Ndërsa, besimtari të mos e humb shpresën nga Allahu, ka shimë mëkatarve. Në të thotë, mos të bindet se filan personi nuk mund të kthehet në rrugë drejtë se ka bërë një kohë të gjatë në mëkate. Por gjithmonë të shkoj dhe t'ju bëj davet njerëzve, t'ju udhëzoj njerëzit dhe t'i këshilloj ka rruga drejt nga sa askujt nuk i dihet. Bile dhe ati që është afruar të gjehnami gjysëm meter. Dy plam, gjithmonë duhet të garantohemi apo t'i afrohemi njerëzve për t'i këshilluar. E gjë kjo apo vepër kjo, tradit kjo e vetë profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili edhe në momentet e vdekjes shkoj të gjagjaj ti, 8 vjetë duke i bërë davet, shkoj prapë në momentet e vdekjes dhe i tha, ja am, kull la ilahe illallah, kelimeten, u had gjuleke biha, indallah, o agja im, o gjagja im, thuaj la ilahe illallah, dëshma se Allahu është i vetmi që meritan adhurim. Fjalë kjo me të cilën unë do të kem argument për ty tek Allahu fuqiplot. Pra dhe në këto momente nuk e humbi shpresën nga gjagja i ti. Rasti tjetër, me djaloshin Qifut, i cili i shërbeu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam disa kohë të gjatë, e në momentin që u sëmur, shkoi profeti sallallahu alaihi wasallam për ta vizituar dhe i tha djaloshit, ja gulam, kul la ilaha illallah, o djalosh, thuj la ilaha illallah. E prindrit e djalit pasjaj i shikon të prindrit e ti duke kërkuar leje për tyre dhe konsultim, ata i than, Ejib, Ebel Kasim, përgjigjo, babës Kasimit pra Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nga se kishte nufkën Ebul Kasim, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atër djaloshi e tha shahadetin la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit nga dhoma për të dalë dhe i përshëndeti njerëzit asaj shtëpie në momentin që doli prej shtëpis, i ndëgjoj bërtimat e nënës këti djaloshi e cila filloj të bërtiste nga se i vdish djali. Në ato momente pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Elhamdulillah, falëndërimi qoftë Allahut i cili e shpëtoj këtë djal nga zjarri i xhehenamit për mes meje. Në të thotë, edhe në këto momente, pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam nuk i humbte shpresat nga njerëzit, por gjithmonë ju bënte davet nga se nuk dihet momenti nga momenti dhe njerëzit mund të kthehen në rrugën e Allahut fuqiplot. Andaj, ne si besimtar, gjithmonë në të thotë duhet ta kemi parasysh
se njeriu disa gjëra i ka të caktuara dhe janë të prera dhe nuk ka mundësi të zgjedhë në to, dërsa disa të tjera e ka mundësi në zgjedhjes dhe të dëshirës, por mranda kornizave sa i lejot ati dhe çdo gjë është mranda dëshirës së Allahut, Allahut të fuqiplot. Në fund do të përmendi disa prej dobive të këtij hadithi duke mos u vënuar në të. E para prej tyre do të cekësha se hadithi sqaron etapat e krijimit të njerëzit. Etapa këto të cilat janë të përmendura në mënyrë shumë të dukshme, në mënyrë të theksueshme, të cilat ndoshta nuk ka mundur të vërtetoj shkenca edhe qindra dhe mira vite pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Frymëzimi i shpirtit bëhet pas 120 ditëve. Pra kur përfundon etapa e tretë, vjen meleku i cili sjell shpirtat dhe ja jep shpirtin këtij njeriu. Duhet kem parasysh se njeriu i parë është krijuar nga dheu, Ademi alayhis salam, i cili nuk ka pasur bab as nën, ndërsa njerëzit e tjerë në përgjithësi kanë pasur prindër. Dhe nuk ka mundësi njeriu të lindë pa prindër, përveç nëse është mrekullia Allahut fuqiplot. Pa ashtu pa prindër lindje dhe Hava, edhe pse disa dietar përmendin se prindi i saj ishte Ademi, mirë po në fakt ai nuk është baba i saj, përkundrazi Ademit vetëm ju mor një pjesë nga eshtrat dhe mishi i tij, edhe prej saj u formësua, ju dha forma dhe u krijua Hava. Prej tjerëve që ishte pa baba është edhe Isa alayhis salam, i cili lindi vetëm prej nëne. Ndërsa në përgjithësi njerëzit janë të krijuar nga baba dhe nana. Pra baba dhe nana janë shkaktar sebeb për të ardhur njerëzit në këtë botë, ndërsa krijuesi i krijesave është Allahu fuqiplot, i cili është i vetmi krijues sa të ekzistojë gjësia edhe para se të jetë e krijuar gjësia. Pra, tjetra është se dobija tjetër engjujt kanë detyra dhe obligime. Prej tyre ka engjujt të cilët janë apo merren me foshnjën dhe me rritjen e tij në mitrën e nënës së tyre. Pra ata përcjellin e curinë çdo foshnjë në barkun e nënës së tij. Kjo do të thotë se ka shumë engjujt të cilët merren me këto çështje. Secili engjull e ka përgjegjësinë për një apo më shumë foshnjë, këtë din vetëm Allahu fuqiplot. Po ashtu përfitojmë nga hadithi se ne si besimtar, si musliman, duhet patjetër të besojmë në gjërat të cilat janë të fshehta për neve, në gajb, nga se prej gajbit, prej fshehtësive janë edhe këto gjëra që i përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në etapat e krijimit. Edhe pse me kalimin e kohës këto pastaj janë vërtetuar edhe shkencërisht. Dua të përmendi faktin se dhënja caktimi i gjinis së foshnës, në momentin që meleku ja cakton gjinin, atër kjo nuk është më fshehtësi, nuk është gajb, por është bërë njohur. E kështu që edhe njerëzit mund të adin pastaj përmes aparatave dhe teknologjisë sotme. E nuk mund të thotë dikush dhe të sfidoj Kur'anin duke thënë se ja, ju pretendoni se gjinin nuk mund të di askush, ja po e njef përmes aparateve teknologjike, po e njef mjekësia. Kjo nuk është gajb, nga se gajb do në thotë vetëm Allahu kur e din një gjë, asë edhe meleku. Në këtë rast, meleku e merë vesh gjinin e foshnjës, edhe ja sjell foshnjës në barkun e nënës vetë, ja cakton gjinin. Në atë moment që e merë vesh meleku dhe Allahu e urdhëran për gjinin e foshnjës, kjo ne e për të kuptojmë se më nuk është gajb, sepse e kanë njohur edhe një krijesë, po e din një krijesë. Përderisa po e din meleku, ka mundësi ta di edhe njeriu. Nga se si meleku, si njeriu, që të dyja janë krijesa të Allahut xhalla xjalaluhu. Kur është gajb? Gjinia foshnjës akoma pa ju dhën informata dhe urdhë melekut. Atëherë është gajb. Para 120 dite. Në këtë kohë është gajb, është fshehtësi që nuk e din askush përveç Allahut xhalla xjalaluhu. Duhet të besojmë pa tjetër se Allahu din çdo gjë që ka ndodhë, që është duke ndodhë dhe që do të ndodhë. Dhe duhet jemi të bindur gjithashtu se gjërat që ndodhen, të gjitha janë ndodhin me dëshirën Allahu dhe me lejen e ti. Askush nuk mund të punoj një punë që është kundër dëshirës Allahut, apo që nuk është në dëshirën Allahut. Jo, të gjitha ndodhin me lejen Allahut. Mirë po, nuk është pa tjetër që çdo gjë të ndodhë e imponuar nga Allahu. Audhu billah. Sepse Allahu nuk i imponon dhe nuk e detyron njerëzit në kufër, por i lën ata të lirë të zgjedhin mes kufrit dhe imanit.
i lejohet njeriu, dobi tjetër, i lejohet njeriu që të betohet edhe atëherë kur nuk kërkohet prej tij betimi. Më ashtu siç u betua Abdullah ibn Mesudi, Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu. Pra i lejohet njeriu të betohet, ngase betimi zakonisht ndodhet për gjëra të rëndësishme, gjëra me vlerë, gjëra të cilat njerëzit duhet t'i hapin syt. Andaj edhe të betohemi për gjëra të tilla është e lejuar. Veprat siç shpërblehen sipas fillimit të tyre, në jetën e tyre, ato shpërblehen edhe sipas fundit të tyre. Andaj në hadith përmendet se njerëzit sa duhet ta kenë kujdes tër rrugëtimin, maratonën e tyre nga lindja. Ata duhet të kenë parasysh edhe të kenë kujdes edhe për fundin e tyre, ngase në Islam nuk është më rëndësi vetëm fillimi e pastaj bën çfarë duash. Por edhe vazhdoje rrugëtimin sipas Islamit, edhe përfundimi yt le të jetë sipas normave të Islamit, ngase punët shpërblehen sipas fundit të tyre. Këta dy persona, këto dy shembuj të përmendur në hadith, na sqarojnë këtë fakt shumë të rëndësishëm, se ka njerëz të cilët të rjetën vazhdojnë me punë të mira, por ja që ndryshojnë në fund jetës tyre dhe dënohen me xhehenem, dhe ka të tjerë që vazhdojnë të rjetën me punë të këqija, por ndryshojnë në fund të tyre, të jetës së tyre pendohen dhe futen në xhenet. Pra, punët shpërblehen edhe sipas fundit të tyre. Kështu që të kemi kujdes në këtë pikë dhe ta lutim Allahun që gjithmonë të na mbajë në dinin e tij që nga fillimi e deri në fund të jetës tonë të cilën e jetojmë. Allahumma amin. Besimtari njeriu duhet të bashkoj mes frigës dhe shpresës. Friga dhe shpresat e muslimani, aq sa duhet friksohet nga Allahu dhe dënimi i ti apo përfundimi keq, në anën tjetër duhet të shpresoj të Allahu se Allahu do t'i ndihmoj. Allahu do t'ja lehtësoj rrugën e gjatë maratonën që e ka nisur, pra atë të adhurimit të Allahu deri në vdekje. Shpresa dhe friga janë për besimtarin sikur se shembulli i dy krahëve të një zogu, i cili nëse i ka dy krahët në një madhësi të njëjt, a edhe qëndron në ajër mirë, fluturon në rregull, ndërsa nëse njërin krah e ka të përgjysmuar e tjetrin të plot, do të ecë, do të fluturoj, mirë po, do të ecë shtrembët. E nëse ndodhë që njërin krah nuk e ka, nuk mund të fluturoj. Kjo është edhe gjendja do në thot e besimtarit i cili duhet të jetoj mes frigës edhe shpresës. Nëse i ka që të dyja këto, atëherë edhe ecë në rrugtimin e ti sa më mirë drejt Allahut fuqiplot. Edhe pse disa dietarë përmendin se në rastet e vështirësive besimtari duhet të anoj ka shpresa, ndërsa në rastet të lehtësimeve dhe të kënaqësive të epsheve duhet të anoj friga më shumë të ky njeri sesa shpresa. Nga hadithi kuptojmë se punët janë shkak për të hyrë njeriu në xhenet ose në zjarr. Po, përveç gjërave tjera, edhe punët janë shkak që njeriu të shpërblehet ose të dënohet, dhe ne kundërshtojmë atë bindje të disa njerëzve ignorant, të cilët thonë se njeriu dënohet dhe shpërblehet vetëm në bazë të bindjeve të tija të brendshme, ndërsa punët nuk ndikojnë për rritjen apo për uljen dhe zvoglimin e imanit të tij. Përkundrazi, punët janë pjesë e imanit. Sado që shtohen punët më shumë, aq edhe njeriu më shumë shpërblehet dhe i rritët imani, ndërsa sa t'i zvoglohen punët, aq edhe i zvoglohet imani dhe dënohet për ato punë të cilat është duke i lënë. Përsa i përket asaj se cili njeri është i pa fat e cili me fat, cili do të futen në xhehenem e cili në xhenet, këtë nuk e din askush, përveç Allahut fuqiplot. Andaj, edhe njerëzit duhet të vrapojnë ka punë të mira nga se të gjithë kemi obligim që të punojmë punë të mira dhe askush nuk e di se ku do të shkojmë, në xhenet apo në zjarr, por ne duhet të lusim për mirë, të vrapojmë ka e mira, të prim të mirës dhe të mbarës. Allahu xhalle xhelaluhu nëse bën punë të mira e ndihmon robin e vet, ndërsa nëse bën punë të këqija, padyshim se dënon robin e vet, për arsye se e ka lënë që të zgjedh, e njeriu nuk duhet të zgjedh atë që është në kundërshtim me Zotin, mirë pa atë e cila është në knatësinë Allahut fuqiplot. Lusë Allahun Gjeleshanu hu që të nabëj prej besimtarve të devatëshem, të cilët e kuptojnë këtë fshehtësi, e kuptojnë
këtë form të adhurimit dhe këtë form të shpërblimit ose të dënimit dhe gjithmonë të jemi për atyre të cilët jetojnë mes frigës edhe shpresës në Allahun fuqiplot, në fund ju lë në mëshirën Allahu Xhelle Xhelaluhu, në knatësinë e tij dhe deri në dersën e ardhshëm ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.